Në një kohë historike që të katërhequr vëmendjen të mbar vendit, demokratët në SBA po festojnë fitoren e Zohran Mamdanit, i cili do të drejtojë bashkësinë e New Yorkut si kryebashkiaku i parë musliman në historinë e metropolit. Me mbi 2 milion votues, Komisioni Zgjedhor i qytetit konfirmoi pjesëmarrjen më të lartë në një garë vendore që prej vitit 1969. Ju treguesi qartë i entuziazmit që ka gjeneruar fenomenin e Mamdani. Mamdani, 34 vjeç, arriti të mposhtë dy rivalët e tij kryesor, ish guvernatori Andre Cuomo, që garoi si i pavarur pasi humbi nominimin demokrat, dhe kandidatin republikan Circus Sliwa. Cuomo, i detyruar të largohej nga posti i guvernatorit 4 vjet më parë pas akuzave për ngacmim seksual, e sulmoi ashpër Mamdanin duke i cilësuar si ekstremist i majt dhe i rrezikshëm për ekonominë e qytetit. Por për shumë newyorkez, mesazhi i Mamdanit për drejtësi sociale dhe barazi ekonomike pati jehon të fortë. Fushata e tij është ndërtuar mbi premtime konkrete, ngrirja e qirave për miliona banor, kujdes falas për fëmijët deri në moshën 5 vjeçe, transport publik falas dhe taksa më të larta për korporatat dhe shtresat më të pasura, me qëllim uljen e kostos së jetesës në metropol. Në fjalimin e fitores, Mamdani falenderoi mbështetësit e tij dhe e cilësoi rezultatin një fitore për shpresën dhe për njerëzit e zakonshëm. Ai theksoi se ky rezultat jep një drejtim të ri politikës amerikane në një kohë kur vendi ndodhet në krizë besimi. Në këtë moment errësire politike, New Yorku do të jetë drita. Nëse dikush mund të tregojë një kombi të tradhtuar nga Donald Trump se si ta mposhtë atë, ky është pikërisht qyteti që e lindi, tha Mamdani me zbroritjeve të turmës. Fitoria e tij përkon me një val suksesi për demokratët në zgjedhjet e para të rëndësishme pas rikthimit të Donald Trump në shtëpinë e bardhë. Përveç New Yorkut, ata siguruan fitore të rëndësishme dhe në Virginia dhe New Jersey, duke i dhënë partisë një frymë të re përpara garës për kongresin vitin e ardhshëm. Zohran Mamdani, lindur në Kampala të Ugandës dhe rritur në SBA që prej mosës 7 vjeçare, e përshkruan veten si socialist demokrat. Për shumë analistë, fitoria e tij shënon fillimin e një epoke të re në politikën amerikane, ku zëri i të rinjve, i imigrantëve dhe i klasës punëtore po dëgjohet më fort se kurrë.